Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Është përmbyllur nata e parë e festivalit të këngës në RTK, e cila kraz këngëve garuese ka sjellë për plot emocione dhe spektakël. Hapjen e festivalit e ka bërë Adi Krasta dhe Besim Dina. Skenografia është punuar me mjeshtëri nga Shqipe Kamberi dhe Rudina Gjaferi. Sonte në natën e dytë të festivalit të këngës në Radio Televizion e Kosovës do të riperformojnë 18 artistët nga e para, teksa juria profesionale do të bëjë vlerësimin duke selektuar 9 nga to për të vazhduar në garë. E në natën finale, pra nesër, do të shpallet fituesi apo fituesia edicionit të parë. Për këto 3 ditë të festës së këngës, RTK ka organizuar edhe shumë befasi për shikuesit. Ndërko drejtori për gjithë shëmi EBU-s Noel Kuren ka përgëzuar të kënë për organizimin e festivalit të këngës, në gjarje kjo që si pas ti është pjesa më rëndësishme ringjalljes kulturore. Ndjekim në vazhdim mesazhin e ti. Everybody, just want to first of all congratulate RTK for organizing this song contest. A fantastic, fantastic event, hopefully bringing a lot of joy and happiness and fun to everybody. I know it's taking place in a building that was burned down a number of years ago, so it's great to see a revival, a cultural revival happening in the building, and I'm sure across Pristina as well. So just want to say well done to Scumbin, all the management, all our friends at RTK. Most of all, I want to say best of luck to everybody taking part this fantastic event, and most of all, have fun. That's the most important thing. And everyone enjoy the contest, and I very much, very much look forward to hearing the winner. Take care, enjoy, best of luck, everybody. Kosova e ka pranuar marrëveshjen bazike të Brukselit të 27 shkurtit 2023 dhe aneksin zbatues të Ohrit të 18 marsit 2023. Përmes një komunikate për media pas takimeve me funksionar të lartë evropian, qeveria theksoi se presidenti i Serbisë Vučić ka refuzuar të nënshkruaj marrëveshje me Kosovën dhe ka kërkuar që t'i pranohet një letër anësore me të cilën praktikisht i zhbën tri parimet të marveshës bazë të aneksit të zbatimit, si dhe të draftit të propozuar nga 5 emisarët më 21 tetor. Kryeministri Kurti ka thënë se pranimi nënkupton nënshkrim, e vetëm nënshkrimi nënkupton pranimin dhe garanton zbatimin. Shefi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell pas takimeve në Bruxelles ka thënë se palët nuk ishin të gatshme që të pajtohen për marrëveshjen bazë duke shtuar se kishin para kushte. Ai po ashtu ka thënë se synojnë të afrojnë palët edhe drejt marrëveshjes përfshirë edhe asociacionin. We are very much concerned by the impasse. Jemi shumë të shqetësuar nga ngërçi i procesit të normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe sulmet e fundit terroriste që i kemi dënuar sërish në takim. Sot u takuam veçmas me kryeministrin Kurti së bashku me presidentin Macron, kancelarin Scholz dhe kryeministrin Meloni dhe më pas me presidentin Vučić për të diskutuar për situatën dhe për shpjeguar edhe njëherë se vetmja rrugë përpara është normalizimi i dialogut. Kjo është mënyra evropiane. Ekziston një pengesë e madhe e cila është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe për të ndihmuar të dyja palët që të arrijnë një marrëveshje të gjithë së bashku, paraqitëm një propozim të ri evropian, serioz dhe të balancuar për themelimin e këtij asociacionit të komunave dhe këmbgulëm që palët të shfrytëzojnë këtë rast që do të ishte një gjë e mrekullueshme. Do të ishte një hap i madh përpara në procesin e normalizimit dhe për të shmangur spiralin e reja të dhunës.
por palët nuk ishin të gatshme të pajtoheshin për këtë pa parakushte. Në fund kërkojmë nga palët që të angazhohen sinqerisht në procesin e normalizimit. Kjo mund të bëhet vetëm në kuadër të dialogut, sepse është e vetmja mënyrë që ata të përparojnë rrugën evropiane. Ne do të vazhdojmë të insistojmë dhe punojmë për të arritur një marrëveshje. Por sot, për fat të keq, nuk ka qenë mundur pa, siç thoshin, parakushte nga secila palë që ishin të papranueshme për tjetrën. Ndërkohë, Këshilli Evropian do të diskutojë sot për marrëdhëniet Kosovë-Serbi gjatë ditës së dytë të samitit të Bashkimit Evropian, pas një dite të ngjeshur me takime të shumta por të pafrytshme mes udhëhecve të këtyre dy vendeve me liderët e Bashkimit Evropian në Bruksel. Gjatë takimit të sotëm të Këshillit, liderët e BE-s pritet ta shprehin shqetësimin për situatën e sigurisë në veri, të dënojnë sulmin e 24 shtatorit ndaj policisë e Kosovës në veri, të kërkojnë që përgjegjësit të dalin para drejtësisë dhe që Serbia të bashkëpunoj plotësisht në hetimin e këtij rasti. Po ashtu Kosovës dhe Serbisë do të kërkohet që të zbatojnë të gjitha detyrimet nga dialogu pa vonesa dhe pa parakushte. E kuvendi Kosovës mban seancë të veçantë, në renditë është miratimi deklaratës në mbështetje të rezolutës së Parlamentit Evropian e datës 19 tetor 2023 mbi zhvillimet e fundit në dialogun Kosovë-Serbi përfshirë situatën në komunat në veri të vendit tonë. Të ndëruar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për konë që ndatë me ne, miru pafshim.